Imam Shafiu I pari me dhejbit Shafi'i prej selefëve, prej të parëve, ai thëke kullama izdadtu ilman izdadtu ilman bi jahli. Kjo më na mëson neve, të cilët përpiqemi me marr dije. Mos mendojnë na që arritëm deri në një kategori, e mora unë tash një diplom, edhe unë u bona njeriu më I dituri. Jo kështu. Imam Shafiu tash dhe thëke se sa herë që po mshtohet dia, se sa I pa ditur jam unë. Sa herë që po mshtohet dia në fe, po mshtohet dia se sa I pa ditur çan kam unë. Kjo është për ata që janë të thelluar në dinin islam, për ata që janë të thelluar në dije, në libra, në literaturë, edhe në shpjegimet të Kur'anit, të haditheve, sa ma shumë vallahi që ti thelluhesh në tu, ki me pa vetën tonë se so pak po dishe, se ky dini ju s'kalon sen pas shpjegu, nuk kalon pas shpjegu, të regon atë të parët tunë, s'kan lan pas shpjegu, edhe në banje kur t'hin si me hy, edhe prej saj kur të del si me dal, edhe kur dish prej banjes me cilën me dal, me cilën me hy, në xhami me cilën me dal dhe me cilën me hy, ato dallimet, detaje, s'ken lanë sen të vogël, po ky dini ju pas shpjegu, edhe në ku të ngran buk me cilën ndur me ngran, a mugut a mos mugut, edhe sa me mbush edhe atë stomakun ton, a me mush krejt a me lon pak si zbrat, detajet I ka shpjegu ky din. Prandaj sa ma shumë që hindyn në dinin islam, edhe në dituri, vallaj kime vrej vetën tonë ku ka dal, e ku t'ja nisin tani rrejeti pranteje me fol, ti nuk I moj gotshëm. Nalesh ka da se ka mund si ky pedika se dia I shumë e gjanë, ka mund si ky pedika unë hales kam arritë kjo dije. Për këta Imam Shafiu, për me na dhom mësim atyre, njerëzve që janë në rrugën e dijes, që ka arrit diçka, mos me në që je njëri më I dituri, mos me në që ti arrit kulmin e dijes, se kulmi I dijes nuk I ka dhënë kërkujt, ato ka pas veç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pas që Allahu ja ka mësu.